Po, kalem në një temë tjetër, zotri Aliu, ministri i shëndetësisë, zotri Fatmir Mexhiti, pikërisht në këtë studio, disa ditë më parë, paralajmëroi largimin e drejtorëve organizativ edhe atë nga qendrat klinika. Është kjo pjesë e optimizimit të institucioneve shtetërore, me atë që ju e keni paralajmëruar në vazhdimësi, po paralajmëroi tani më me të madhe, çdo ditë po flitet për një gjë të tillë dhe kemi pasur komente të ndryshme, reagime të ndryshme dhe si do bëhet një gjë e tillë. Tani, Ministria për Shoqëri Informatike dhe Administrat, si që përmenda më herët, imbulon tri shtylla. Do në shtyllën e parë për digitalizim, tendencat e ministrisë janë të bënë digitalizimin e shërbimeve, me qëllim, si që përmendëm, shërbime në kohë reale dhe kështu me radhë. Në pjesën e optimizimit të administratës publike, nën kuptohet në dy aspekte. Optimizim në aspekte të organeve të administratës publike, do në të numrit të institucioneve. Pra, numri institucioneve në nivel të shtetit tani është mbi 1000, tendencat janë që të jetë ndërnimi numri institucioneve. Për arsyeja është e vetme, një arsye ka, do nuk është numri veç të zvoglohet që të duket bukur, por në aspekt funksional institucionet do duhet të bashkohen apo të krijohet institucion i ri i cili do t'i bashkon dy apo tre institucione tjera, me qëllim që të kemi një optimizim të shërbimeve ndaj qytetarit. Pra ju sot ballafaqoheni dhe ne sot si qytetar ballafaqohemi me shërbime të cilat nga një sportele do duhet kaloni në tjetrën dhe do duhet të humni një ditë për një qëllim që të procesoni apo të meni një dokument që keni nevojë për ndonjë institucion të tretë. Është e realizueshme, pra ideja, jo vetëm që është e realizueshme, neve jemi në fazën në të cilën tani bëjmë analizë funksionale të institucioneve dhe në fund do të ketë profilizim të institucioneve. Në bazë të profilizimit të institucioneve, këto institucione do duhet të le të themi organogrami i tyre të rifreskohet. Dhe kjo është kërkesë nga Bashkimi Evropian, pasi që në nivel të administratës qytetërore dhe infrastrukturës së administratës qytetërore, juve transparencën e rritni, jeta e qytetarit bëhet më e lehtë dhe në aspekt ekonomik gjithsesi do të ketë edhe beneficione ekonomike.